Ndrojmë tani temë se rojet e pyllit janë të rrezikuar e dëshmon edhe rasti I fundit tragjik I vrasjes së inspektorit pyllit Nazmir Rustemit në afërsitë liçenit Vadovcit. Ai u qellua me armë zjarri derisa po kryente detyrën e tij. Edhe një roje tjetër e pyllit nga Novobërda thotë se është sulmuar nga disa persona të panjohur derisa ishte në orarin e tij të punës. Prerësit ilegal të pyjeve, përveç dëmëve të mëdha që po I bëjnë natyrës, ata shpesh her janë të rrezikshëm edhe për rojet dhe inspektorët. Mio Drag Simic, roje pylli nga komuna e Novobërdës, thotë se është sulmuar nga disa persona të panjohur, derisa ishte në orar të punës. Ai dyshon se sulmuesit po tentonin të prisnin drunjt. Simic thotë se ndjehet vazhdimisht I rrezikuar, sepse pas sulmit nuk janë kapur fajtorët, ndërsa rasti është mbyllur nga prokuroria. Kam patur problem në teren, jam sulmuar nga disa persona, ma kanë qarë kokën, ku I kam 6 pajra këtu, kjo gjë edhe mund të shihet. Të nesërmën ka ardhur policia të unë, kam qenë në spital dhe policia I ka marrë të dhënat nga unë, por pas kësaj nuk ka ndodhur asgjë. Ky dokument është përgjigja e prokurorisë që s'kan mundur t'i gjejnë kryesit e veprës dhe as s'më kanë thirrë më as asgjë. Kam teren të madh dhe po kërkojmë ndihmë e siguri, po askush nuk po thot asgjë. Janë ndërmarrë veprime hetimore duke autorizuar policinë që të grumbullojnë informata me qëllim të zbulimit të kryerësve të kësaj vepre penale. Mirë po pasi që nuk është pranuar ndonjë informat lidhur me zbulimin e kësaj vepre penale, me 19 nëntor 2019 është hedhur kallëzimi penal. Megjithatë, në momentin që pranohet ndonjë informat apo paraqitet ndonjë provë, ky rast do të riaktivizohet dhe do të ndërmerren veprime adekuate në bazë të dispozitave ligjore. Thuhet në përgjigjen e prokurorisë themelore në Gjilan për RTK-n. Se rojet e pyllit janë të rrezikuar, e dëshmon edhe rasti I fundit tragjik I vrasjes së Nazmir Rustemit, inspektor I pyllit në afërsi të liçenit të Badovcit. Ai u qellua me armë zjarri, derisa po kryente detyrën e tij. Nënkryetari I sindikatës së pulltarisë, Qazim Kukalaj, ka deklaruar se rojet dhe inspektorët e pyjeve vazhdimisht përballen me kërcënime e sulme. Ai ka thënë se kanë kërkuar që ata të pajisen me armë të shkurta dhe jo me armë gjahu. Nuk ka pas deri më tani përgjigje. Janë mjaftu me atë që armët janë siguruar dhe që armët gjata janë përkatëse për që ti posëdojnë rojet e pyjeve. Nuk është ajo siguria në atë nivelin që ishtë dashtë me qenë, kur në Kosovë mjarisht po balafaqohet me ato probleme që I thash. Përveç mungesës e kushteve specifike të punës, uniformave e kabinave, rojet e pyjeve si pas sindikatës diskriminohen edhe në paga, sepse ata nuk paguhen për rrezikshmëri.